Përshëndetje gjithëve. Unë jam sot këtu për të ritheksuar dhe njerë denoncimin që Partia Demokratike ka bërë që natën e rrëmbimit të qytetarëve të Kuksit nga policia dhe prokuroria politike e Tiranës. Tash kemi bërë dhe në rastet tjera denoncim me prova dhe fakte, për sot kemi disa prova që janë paraqitur edhe para jush, në fakt që tregojnë qartazi se kuksianët, qytetarët e Kuksit janë rrëmbyer nga shtëpitë e tyre në kundërshtim me ligjit dhe me drejtat e njerëzit në mes të natës në mënyrën më shtazore që mund të bëhet, në mënyrë që asnjë shtet kriminal dhe diktatorial nuk mund ta bëjë. Po nuk u mjaftuan me kaq. Mbas këtij akti, prokuroria, e cila gjithashtu është në duart e Tiranës, guxoi dhe të falsifikoi orën se kur qytetarët e Kuksit u rrëmbyen. Këtu kemi me pamje me video, është në këto fotografi që ka mu. Datën dhe orën 2:54, kur forcat e Fatmir Xhafës, si bandit të maskuar, janë sulur dhe kanë rrëmbyer nga shtëpitë e tyre qytetarët e Kuksit. Rrëmbyen ata qytetarë që protestuan për një drejtë themelore të tyre. Rrëmbyen ata qytetarë që protestuan për bukën e gojës. Dhe guxuan ta bëjnë këta që sot dalin krah të kriminalëve, banditëve dhe që mbrojnë banditë. Nuk do të ketë qetësi për Edi Ramën derisa qytetari i fundit i Kuksit mbahet në mënyrë të padrejtë në burg. E keni ndjekur gjithë kur tha se fajtori për atë që ndodhi ishte Edi Rama. E pranoj me gojën e tij. Po ndërkohë të marr peng të grabitur në burg ndodhen qytetarët e Kuksit, që përveç se janë pafajshëm, janë rrëmbyer po e ritheksoj në kundërshtim me ligjin dhe me drejtat e njeriu. Në çdo vend tjetër demokratik do mjaftonte shkelja e këtyre drejtave që të bëhen jo qytetarëve të Kuksit, që janë krejtësisht pafajshëm, po edhe në rastet kur ata që arrestohen në këto forma janë fajtorë në vendet demokratike lirore. Dhe e theksoj jo në rastin e qytetarëve të Kuksit, që janë krejtësisht pafajshëm. Prandaj edhe njëherë të jeti bindur Edi Rama se ne si opozit në çdo moment do të vazhdojmë të jemi në krahët qytetarëve kuksian. Të atyre që protestuan për drejtën e tyre dhe sidomos të këtyre që sot mbahen padrejtisht në burg. Derisa dhe i fundit prej tyre të lirohet, nuk do të ketë qetësi për Edi Ramën. Dhe qëndrimet tona, jo vetëm parlament, do të jenë të lidhura me drejtësinë ndaj qytetarëve të Kuksit. Sot Xhafa ka dalë me paturpësi të flasi për luftën kundër krimit. Është gjë e mirë që pas 5 vjetësh në pushtet, qeveria del dhe thotë se ka skeduar grupet kriminale dhe do t'i godas pas 5 vjetësh janë qeveri. Ky është një film që në fakt e kemi parë 5 vjetë në parë, kur u premtua se brënda 300 ditëve do të vendosej rendi dhe siguria. Krimi do të shtypej, por ajo që ndodhi në fakt ishte kanabizimi i vendit dhe një ministër i brendshëm që ishte në krye të trafikut drogës dhe që sot për fatkeq në vend që të jetë në burg ai dhe jo kuksianët mbredhi lirë dhe madje po bëhet gati të vitë në mbaj dhe fjalime në parlament. Sot Fatmir Xhafaj duhet jap të tjera përgjigje. A e ka skeduar
të vllajën Agron Xhafaj, të dënuar në Itali për trafik ndërkombëtar kokaine dhe aktualisht një nga kokat e trafikut drogës fulore. A e ka skeptuar grupin e kokainës të Arbër Çekaj, ku bën pjesë dhe Olsi Rama, vllai i kryeministrit? A ka regjistruar grupin e Qazim Sedinit dhe të ndërtim e Elbasan, ku përfshihet dhe kompania e grua Sedinit që është në rrëtim për trafik droge. Sot ishte në kratë të tim. A ka regjistruar grupet kriminale të Durrësit, lidhura me Vangjur Zhdapë. Këto Fatmir Xhafaj duhet t'i bëj publike dhe t'i kërkoj çdo qytetari që të ndihmoj, nëse vërtet do që të luftoj krimin e organizuar në Shqipëri. Dhe njëherë, i bëj thirrje Edi Ramës të lirojë qytetarët e mafajshëm të Kuksit dhe të arrestoj kriminalët, duke filluar nga i vllai që është lidhur me trafikun e drogës, tek Sajmir Tahiri dhe gjithë kriminalët e tjerë në radhë. Faleminderit.